بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Më pas, të nderuar vëllezër, vazhdoj me temat e akides të hawije, me shpjegim të Sheikh Salih el-Fauzan. Kemi hyrë tek çështja e kaderit dhe shpjeguam disa pjesë radhën e kaluar dhe do vazhdojmë kësaj radhe me dy tema të tjera që kanë të bëjnë me kaderin, caktimin e Allahut Azawajal. Thot autori Allahu e mëshiroft, wa kullu shay'in yajri bi taqdiri, që do të thot çdo gjë ndodh me caktimin dhe me dëshirën e ti. Pra çdo gjë ndodh me caktimin dhe me dëshirën e Allahut Azza wa Jall. Pra jeta dhe vdekja, e mira dhe e keqja, pasuria dhe varfëria, sëmundja dhe shëndeti i mirë, dituria dhe ignoranca, çdo gjë që ndodh, Allahu Azza wa Jall e ka caktuar atë për robërit e tij. Pra ka caktuar se filani do të jetë i varfër apo do të jetë i pasur. Do të jetë për njerëzve të ditur apo do të jetë për njerëzve të paditur. Do të jetë ignorant. Pra çdo gjë është me caktimin e Allahut Azza wa Jall. Dhe ai, subhanehu ve teala, e ka shkruar këtë në Lauh el Mahfuz. Tema e radhës, thot autori Allahu e mëshiroft, o meshijetuhu tenfudh, la meshijete lil ibad, illa ma shalehum, fa ma shalehum kan, wa ma lem yesha, lem yekun. Ndodh vetëm ajo që dëshiron ai, pra Allahu i lartësuar, dhe jo ajo që dëshirojnë robërit e ti, përveç asaj që do ai për ta, dhe ajo që do ai për ta ndodh, ndërsa ajo që nuk e do, nuk ndodh. Pra, kemi pohimin e dy dëshirave, dy vullneteve, pohimin e vullnetit dhe dëshirës të Allahut Azza wa Jall, e cila është cilësi e Allahut Azza wa Jall. Dhe cilësitë e Allahut nuk janë të krijuara, siç e kemi sqaruar në mësimet e më përpashme. Gjithashtu, kemi cilësinë e njerëzve, robërve, të vullnetit dhe dëshirës së tyre, e cila është e krijuar nga Allahu Azza wa Jall. Dhe vullneti dhe dëshira e njerëzve është e lidhur me vullnetin dhe dëshirën e Allahut Azza wa Jall. Pra është e varur prej saj. Në lidhje me vullnetin dhe dëshirën e krijesave, kemi dy grupe ekstreme të devijuara në këtë çështje. Janë grupi El Qaderije, ose që i themi ne Qaderit, të cilët mohojnë kaderin e Allahut. Dhe ka prej tyre të cilët mohojnë dijen e Allahut. Pra thonë që Allahu Azza wa Jall nuk i di veprat që do veprojnë njerëzit. Dhe njeriu e krijon vetë veprën. Në momentin që njeriu e bën veprën, Allahu e merr vesh se çfarë vepron ai. Gjithashtu ka prej tyre që mohojnë vullnetin e Allahut. Pra kaderijet mohojnë vullnetin dhe dëshirën e Allahut në lidhje me veprat e njerëzve. Dhe besojnë se njerëzit, krijesat, kanë vullnet të pavarur nga vullneti i Allahut.
dhe prej tyre janë edhe Mu'tezilit. Do të thonë Mu'tezilit e kanë këtë besim të kaderive. Dhe ka prej tyre që mohojnë krijimin e plot të Allahut, krijimin e përgjithshëm të gjitha gjërave. Do të thonë nuk besojnë se Allahu Azza wa Jall i ka krijuar çdo gjë. A është e qartë kjo? Do të thonë këto janë kaderit të cilët mohojnë kaderin e Allahut në forma të ndryshme, siçi cekëm i tregua. Ndërsa grupi tjetër që është i kundërt me këtë janë xhebrijet. Xhebrijet janë ata të cilët besojnë se njeriu është i detyruar dhe mohojnë që njeriu, krijesat, kanë vullnet dhe dëshirë të tyre. Dhe thonë se ekziston vetëm vullneti dhe dëshira e Allahut dhe çdo gjë që veprojmë ne jemi të detyruar nga Allahu. Nëse vepron vepra të mira, thot Allahu na ka detyruar me bo vepra të mira. Nëse veprojnë vepra të këqija, thon Allahu na ka detyruar me vepru vepra të këqija. Allahu na ruaj. Dhe prej tyre, do të thon prej xhebrijeve, janë xhehmijet kanë besimin e xhebrijeve në këtë çështje, si dhe sufistët ekstremist, të cilët thonë jemi si penda e një zogu që fluturon në ajër dhe ajri e qonë nga të doja i. Dhe me thonë ne jemi nga qatë doja Allahu, dhe me thonë ne veprojmë dhe nuk kemi dëshirë dhe vullnet tonin. Jemi të detyruar për çdo gjë që bëjmë. Dhe grupi i drejtë është grupi i sunetit dhe xhamatit, pasuesit e sunetit, të cilët thonë se vullneti dhe dëshira e Allahut janë cilësitë e Allahut dhe cilësitë e Allahut janë të pakrijuara. Vullneti dhe dëshira e robërve janë cilësitë e robërve, të cilat janë të krijuara dhe janë të varura dhe të lidhura me vullnetin dhe dëshirën e Allahut. Dhe Allahu Azza wa Jall është ai i cili i ka lënë njerëzit të veprojnë me vullnetin dhe dëshirën e tyre, duke ju caktuar atyre se çfarë ata do të veprojnë me dijen e tij, subhanehu wa ta'ala. Dhe do të merren në llogari në bazë të këtyre veprave që kanë vepruar. Dhe argument për këtë është hadithi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku disa njerëz thanë çfarë të doj Allahu dhe Muhamedi. Çfarë të doj Allahu dhe Muhamedi. Kur e dëgjoi këtë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, thanë a më bët mua të barabartë me Allahun? Thoni çfarë të doj Allahu. Ndërsa në një hadith tjetër, ku i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dëgjoi se disa njerëz kishin thënë çfarë të doj Allahu dhe Muhamedi, tha që thoni çfarë të doj Allahu, pastaj Muhamedi. Pra e bëri dëshirën dhe vullnetin e tij të lidhur dhe të varur prej dëshirës dhe vullnetit të Allahut Azza wa Jall. Kaq ishte mësimi i akides tahawiye. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.